Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Romeo Veshaj dhe Heidi Baci janë dyshja më e komentuar e momentit dhe kjo për shkak të marrëdhënies së tyre ende të paqartë. Me gjitha ludimeve për ndarje nga Heidi Baci, ditën e djeshme Romeo duket si ka hedhur benzinë zjarrit, duke larguar çdo postim nga Instagrami i tij. Veprimi i aktorit erdhi më një herë pasi në një emision u publikua poezia e Heidit nga Egla, çka bëri që në rrjete aludohej se ishte pikërisht kjo arsyeja e vendimit të Romeos për të larguar gjithçka nga Instagrami i tij. Mirë po duket se kjo nuk është e vërtetë, të paktën sipas disa burimeve të reja. Disa zëra thonë se ky veprim i Romeos nuk ka të bëjë as pak me Heidin, por me punën e tij. Mësohet se kjo nga burime ende të pa konfirmuara, Romeo do të sjellë këtë javë një bashkëpunim surprizë me këngëtaren Semi Upaj dhe ka marrë këtë vendim për të lënë këtij projekti muzikor gjithë vëmendjen në rrjeteve të tij sociale. Një veprim ky i zakonshëm për këngëtarët kur duan të promovojnë një projekt të ri. Nga ana tjetër, edhe Semi ka bërë një postim në Instagram kur shkruan: "Këtë javë, duke lënë të kuptohet se një projekt i ri muzikor po vjen." Me sa duket, si Heidi dhe Romeo ende nuk e kanë në mend që të sqarojnë publikun për marrëdhënien e tyre.